Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë pjesë në samitin e PPE, cila u mbajtë në Holandë dhe në këtë samit një vend të veçantë ka zënë edhe gjendja jashtëzakonshme e kultivimit dhe trafikut të drogës në Shqipëri. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mori pjesë në samitin e PPE, cili u mbajt në Holandë. Në këtë samit, një vend të veçantë ka zënë edhe gjendja jashtëzakonshme e kultivimit të trafikut të drogës në Shqipëri. Ky zhvillim dramatik është kthyer në një shqetësim për vendet anëtare të Bashkimit Evropian, siç u evidentua në diskutimet e mbajtura në samitin e PPE nga përfaqësues dhe drejtues të institucioneve europiane. Në fjalën e tij, kryetari i opozitës Basha, duke shprehur shqetësim se të ardhurat e drogës do të përdoren siç ndodhi në zgjedhjet e vitit 2015 dhe ato të Dibrës për të bler vota, kërkoi mbështetje për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri. Por fat keq, një nga temat që dominoi këtë samit ishte Shqipëria, problemi jashtëzakonshëm i drogës, i krimit dhe i rrjedhojave që kjo ka për stabilitetin, për demokracinë e Shqipërisë dhe për stabilitetin rajonal dhe më gjerë për Europën. Në këtë kuadër, jo vetëm prezantimi që unë bëra për situatën e jashtëzakonshme sa e përket kultivimit dhe narkotrafikimit, por edhe informacionet e dhëna nga personalitetet e pranishme këtë samit, që nga presidenti Doll, përfaqësuesit e komisionit, të rroqën vëmendje të madhe dhe u bën subjekt i një diskutimi të hollësishëm. Është e qartë se ajo që qeveria Rama përpiqet ta mbajë të fshehur, ta mohoj brenda Shqipërisë, tashmë ka kapërcyer kufit të Shqipërisë, është kthyer një problem të jashtëzakonshëm ndërkombëtar. Prova për këtë nuk janë vetëm artikujt e një pasnjëshëm në mediat botërore, provë për këtë është shqetësimi i jashtëzakonshëm në samitin e Partisë Popullore Europiane, problemi i drogës, i krimit dhe i lidhjes së këtyre problemeve me politikën janë tashmë në qendër të vëmendjes së Bashkimit Evropian. Zgjidhja këtij problemi kërkon vullnet politik të cilën Partia Demokratike, opozita, unë e kam. Prandaj kërkojmë mbështetjen për të organizuar, për të krijuar kushtet për zgjedhjet lira të ndershme, përmes zgjedhjeve të lira të ndershme, Partia Demokratike, alternativa që ne përfaqësojmë, do të jap zgjidhje përfundimtare dhe të shpejtë të problemit, me qëllim që mos rrezikohen aspekte të tilla të ndjeshme për shqiptarët, siç është lëvizja e lirë, një drejtë që mezi e fituan pas sakrificave dhe një pune të jashtëzakonshme dhe që sot padyshim vihet në rrezik nga karteli i drogës në bashkëpunim me qeverinë shqiptare të Tiranës. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se kjo situatë është pasojë e kriminalizimit të shtetit nga Edi Rama dhe lidhjeve të tij me trafikantët. Ashashizimi i Shqipërisë është një problem i shkaktuar, i rritur, i nxitur, i mbrojtur dhe i mbajtur në këmbë nga bashkëpunimi me krimin, që ishte risia që Edi Rama solli në zgjedhjet e 2013-s dhe forcoi në zgjedhjet e 2015-s. E sot ka konvertuar në mbushjen e Shqipërisë me drogë, tha zoti Basha. Mos zbatimi i ligjit të dekriminalizimit lidhet me projektin e tij për të përdorur kriminalët dhe trafikantët për të deformuar vullnetin e votuesve në zgjedhjet e ardhshme, theksoi kryetari i opozitës. Ne kemi insistuar në zbatimin e ligjit dekriminalizimit, sepse është pikrisht mos zbatimi i ligjit dekriminalizimit që mban Artur Bushin në Kruj, Elvis Roshin në Kavaj, dhjetra, qindra të inkriminuar anë mban administratës shtetërore, në policinë e shtetit, në doganë, në tatime, në drejtoritë ndryshme, dhe janë këta individ me përkrahje mbështetje dhe mbrojtje nga Edi Rama, që kam bërë të mundur shumë fishimin e si përfaqes me drogë nga viti kaluar në këtë vit dhe këthimin e Shqipëris, si që përmend sot në këtë samit, në hambarin më të madhë të drogës në Europë, në Kolumbinë e Europës. Shqecimi pa dyshim ka të bëjde me demokracinë dhe me stabilitetin. Në një vend ku pista avion është ndërtohen për narkotrafikantët dhe përdoren nga narkotrafikantët, nesër nuk siguron dot standardet e NATO-s apo të një vendi normal sa i përket luftës kundër terrorizmit. Kjo është një infrastrukturë lehtësisht e konvertueshme në funksion të krimit të organizuar, në funksion të terrorizmit. Situata është dramatike. Unë pa rastin të konfirmoj vullnetin e opozitës, Partisë Demokratike, për t'ju përveshur një betejë të gjithanshme, totale, me kartelin e drogës që sot qeverisë Shqipërinë, betejë e cila mund të kurorëzohet me sukses vetëm me largimin e Edi Ramës si parakusht për garantimin e zgjedhjeve të lira të ndershme dhe fitoren e një alternative e cila në vend që të bashkëpunoj me krimin dhe me drogën, do të shtyp krimin dhe drogën dhe do të rihap perspektivën europiane, zhvillimin, punësimin, punën e ndershme, të drejtën dhe lirinë e çdo shqiptari për të jetuar dhe punuar me djersën e ballit në vendin e tij.